Shëndetin të rumë, kripto shqip këto, kom vendos me hapë këtë qëra në YouTube për në bo analiza ditore, javore, të kripto marketev, me kalzu qa ka mërri, qa ka më rovë, me kalzu e po menimet e me personale, qka kom blje, qka kom shqit, ku pretendoj me blje apo me shqit. Për ata që nuk e di, në kom pas edhe një qenem në Telegram, halo e kam, mëni mu bo join aty edhe me bo pyqje, për mëni mi bo edhe pyqje në për komente, ka më mënu mi a këthy krejve. Para se me vazhdu me analiza, nëse jeni trejdera që keni qeh me po chartsin, me shumë indikator, me shumë via, me shumë gjyra, me shumë sene, atëherë, unë nuk jam i duhri për atë sen. Unë kam qef, unë trektoj veç në bazë supportit rezistencës, kur gjë heq tjetër. Edhe, ndojherë edhe volumen, lidhen e volumet, edhe në bazë lagjeve. Ka herë, për mas shumë të support rezistencë, që kja, nuk përdori indikator ndryshme, nuk përdori Fibonacci e kësi sene ndryshme. E përdori vish price action, support resistance qikaq, qa ka bo marketin më përpora. Filloj me coin market cap, që shpesho marketin krypto që një një muje gjysë dë, kam posë rëmje të atashme, vish që në të shku të poshtë. Para dy ditë e patë një rritje të vëgën një avet 12%, po edhe qatë rritje që e patë në leqës mojtën me majtë, po rronë edhe ma poshtë se që kenë. Une para se me ja fillu, para se me investu, në kriptovaluta, kom qef me këqyrë totalin market capin total të kriptovalutave. Market capi është kitë pore që jenë të investu me, kitë pore që jenë të investu me në marketin e kriptovë. Arsyja që e këqyrë këto është, në atë moment që të rjekën pore të për marketit, në atë moment s'ka me posë rritje mon market, mundet më rrit aty këtë në kohen, po, nëse ko të rjekje të poreve, atëherë nuk mundena me posë bull run, që shë kena i kena posë 2017, që shë patëm në fund 2021, le të harrojmë ato. Kër ja filloj me këshur këto, kom qef me ja fillu për time frame sa matë mëdhaj, për shemëll one monthly time frame, që kjo, edhe me këqyra ka nëj rezistencë nëj kona, apo nëj support. Meherë për shëtë qëto e ka posë një support, njëherë u ka rezistencë, ta nuk të një support. Nëse shkoj në weekly time frame, në mundja me po që që këj support, njëherë ta marë markerin, njëherë u konë qëto rezistencë e modhe. Në atë moment që ka arot e pusht, në atë moment që ja ka fillu pak me hy poret market, edhe ka thy që të rezistencë, ka arot pak, edhe ka shku krypto total market capi gotin 3 trilion. Qëtëherë ke qaj bullroni i madhë. Ta një roa pet e pusht, të që këj supporti njëjtë, të supporti njëjtë pat pak rritje një 10-20%, po a pet jena të qaj supporti tjetër. Po shpresujna që këj supporti që të e mon. Po në atë moment që një support testuhet shumë herë, edhe gjdo herë që testuhet, ko rritje, po rritje që jenë shumë të... gjdo herë rritje të pëj supporti që jenë matë vogla, atëra i support nuk mundet me mojtë për një kodë gotë. Unë me shpresë, në atë moment që këj support e monë edhe shumë që po hynë porët market edhe ka rritja atëherë, na do me bli coinsa. Njëherë, për me hy kështo 100% mishti këtë porët që i kom. Po du me thonë, ato porët që e kom e ndin me investu, nuk i kësha shti qëta sharësyje, kur i kësha shti ato porët është, nëse që këqiri qëto nëse që këqiri mbyllën mbi këtë supportin këto, edhe ja filloj e shë që po ka rritje, po hymë porët e reja në market, atëherë që atëherë ja filloj me blej coinsat. Po për shë që gjithë herë po ka romje matë modhe dhe së më përmon asë që këtë support, atëherë unë s'kam nevoj me blej se kanë më të rjek porët për marketit. Ku këqyri me blej është këto, për shembol të 1.20 trilion, që këto menona me blej që atëherë nëse përmon që këtë support vitë, po me shpresin që këtë për mona dhe filloj më rritë. Njerë për njerë nuk kësha bli kur gja. Edhe nëse ndaj kësh për juve ka bli më naltë, që të nuk kësha thonë me shqitë, supportin atë asë njëherë nuk e shesëm, asë rezistencën nuk e blinë asë njëherë. Qëkojnë atë analiza teknike e pora bitcoini. Edhe me bitcoin, dytën kom qefë me bashdu me bitcoin. E dina që këtu, kur him porat e reja në market, i por i rritët bitcoini. Si të rritët bitcoini, këtu tjera të njekun. Bitcoini njerë për njerë është boba i kriptovalutave dhe gjithë kanë me njekë kriptovalutat. Edhe këtu në weekly time frame përshuëm që qëto e ka një support. Ma për pora që këj support, ta marë markerin, që këj support qëto përshuëm u konë rezistencë, s'ka mujtë me thy, kanë hip, ja ka fillu më rritë, ja ka fësë u thy kjo rezistencë, atëherë,
saj supportit që këtyn rezistenca dhe u thyë, kina shkoj Bitcoin i all time high, shkoj all time high raw, a pet ron qatë supportin aty, a pet saj support e mojti vazhdoj më rrit pak, raw a pet saj support e ka mojti edhe shkunin më rrit këto. Nëse që kjo support e mon a pet, atëherë, e shëtë që po mbyllë që kjo, a pet që kjo qiri me kitë supportin, atëherë jo në menoj me ble halo, po qëtash nuk ja vlen me ble, ma mirë me ble pak ma nalë, po me i pos përët ma të sigurta. Ku e dio në, kërkush nuk mundet me dita ka më mbyllë që kjo qiri për mi support, ose për thuni support. Pezojna që supportin nuk për mon heq, atëherë kina me posë romje minimum, kina me posë romje minimum dhe e rritë e 30-32.000. Eventualisht 31.000, ta 29.000, këto mundet me livri pak si fake breakout. Po, për shëtë që kjo supporti për mon, puna e port, për që kjo qiri për mbyllët këto, për shëtë qiri tjetër është qiri rritës. Atëherë, unë shkoja filloj këto me ble, ja nisi me ble bitcoinin. Edhe, tu e ble, shëtë që për rritët, nëse që kjo rezistencën që të e thënë, du mujna me pri që bitcoini ka me shku edhe në all time highs, për njerë nuk ja vlen as me ble, as me shit. Edhe këtu njëjtë, nëse ke ble qëtu në rezistencë, nuk ko ku qëfar arsyje me shi në support. Moja aty, duhet me mojtë se, apo peshëvëm që supporti nuk me mon, atëherë shete ble ma pushtë, kitë në vore për qëty supporti që ka njerë për njerë qëtu. E të vazhdoj me qëtëre në Ethereum-i. Ethereum-i njerë për njerë është në 2673 dolarë. Edhe të kjoj mujna me vizatu një support këto, po mujna edhe një support këto e ka tjetë një supportin si matë madhe e ka të 2000 dolarë që këto. E thërume njerë për njerët nëse shkojmë të daily time frame qëto, mujna me po që qëto njerë për njerë ku po gjinët, është një farë oko, një farë supportit ta një këtoj rezistencë, qëto pak veshojmë që se ka funksionu si rezistencë, ta një ka funksionu si support. Ethereum-i nuk e kisha bli heq njërë për njërë, minimumi ku menoj me bli Ethereum-i nëne, nëse bjen dhe që atyë është e 2500 dolarëshit, e zona 2500 dolarëshit qëto. Njërë për njërë këj mundet më rritë, po na nuk mujna me bo trejtë, që mundet më rritë për blina, po ajo dhe mundet me ra, na trektojna në bost qarqit, që na jep qarqit, që analizojna, ja vlen me bli, asë që ja vlen me bli, duhet milion emocionet anash. Pra, unë e për e thëron për presë që bjën të 2500 dolarë. Rrë që aty e shëtë që shpo reagon të support të këta, atëherë me nëja me bleja me shqit. Pashdojna me koinin tjetër të zosi, për ata që mjekun edhe në channel Telegramit, e din që këm bleje pak të zos, këm bleje besa edhe pak sushi. Sushi edhe i këm investurat 20% kapitalit, se më të jam full USDT, se e këm prit pak që ka me pas rabje. Nëse për këtyn e vdyk, koina tjerë, bitcoinin edhe Ethereum-un ose të zosi, nëse kësha pas patëshare njënin me ble, ose edhe që kësha ble komplet bot shartësit, është njërë për njërë të zosi, që e kalëzaj arsyen. Të zosi është të nejë qëtash një support, edhe shumë të fort bile. Që këj supporti që të zosi është shumë i fort për arsye që beshohëm që me 29 qershor, u konë si rezistencë. Po du me thonë si support, në atë moment që u konë support ka posë këgja rritje, në atë ku u dollë all time highs, me shumë që u ra, tani që këj support i njëjt u konë si rezistencë, ka funksionu si rezistencë, po në atë moment që u thuj, përsëri ka shku all time high, edhe ka ra të pushtë, përsëri për shumë që u konë si support, a pet u shku all time high, a pet është e aj support këto. Edhe kjo është bëdo lakimës me blejt të zosin këto, për shumë që është mi support këto, atëherë na pa tjetër duhet me blejt këto, me investu diçka do pare në ta. Që kësha trektu këto është qështë, e kësha blejt qëtë ku është, e kësha lo një stop loss 1.15%, edhe 1.30% e kësha bo take profitin. Nëse e monë këj support, atëherë besoj ka me posë rritje, që kujmë edhe të daily. Në atë moment që nuk e monë aj support, atëherë minimumi, atëherë të zosi mëllet me ra dere 1.72 dolarë. U me shpresin që nuk bjen dere aty marketi, se nëse bjen të zosi, bine edhe këto tjerat, atëherë nëse kanë edhe 20-30% ramje, njerëzit poret, investitorët kanë mutut me shtirë poret, unë e te kina mutut me shtirë poret, atëherë si shtirë poret, problemu më rritë, me shpresin që ta supporta kanë me mojtë. Tjetër është Neo,
Për ata që nuk e di, ne është llogari gjithmonë halo llogaritë si e therrumi kores. A është si e therrumi ideti ka të njëjtë apo funksion nuk është i njëjtë. Që që dina me therrumi jënë shumë, ka shumë platforma ndryshme për bon për e therrumit. Një prej të dollën edhe këtu NFT që ka gja jënë të vlinë njerëzit e therrum për mishti NFT. Boss Charles-it e kësha blej neon qëtash, po e kësha blej neon, edhe neon, bëtë Allah kjo mësë me blej qëtash, arsua që është mësë me blej qëtash, njët, po gjinët një farë supporti që mundet me posë support më të fort, ka funksionu si support një herë, dy herë, tri herë, katër herë, pes herë, ka funksionu si rezistencë një herë, dy herë, edhe këto një herë, dy herë si support. Këto mësë me blej është merë, për arsua se nga kjo mundet me thuj edhe qitë support, për që ata na lojna stop loss. Nëse e thënë qitë support, atëherë mujna me posë romja dhe 8-9 dolore, dhe ndelit ta në frejme shuhu ma mirë se so herë u prej kjo support. So herë u prej kjo support, atëherë marketi i Neos ka posë këgjë shumë rritje. Marketi i Neos jo, po Neos si kriptovalutë. Njerë për njëherë cilën e kisha ble që i kalzonëm është Neo edhe Tezos. E kisha lo një tight stop loss, një stop loss të ngusht edhe e kisha ble të ble. Edhe sushi këm kalzu që këm ble pak, po me të vërtet e këm ble pak sushi. Që kjo ndo dhe këm ble sushi në veç e po që ka post romjet në dhe hajta ble për e këqyr qartë si në heq, kjo gabim shumë i malë. Mos i që e këm ble e këm vrej që kur gja heq, s'ka post arsye me ble. Ky kur nuk u fjell ky kojë, një herë shkaj all times high qëtë, gjdo herë këtu shku romje matë modhe, kur të mëse ty previous high që i thujnë ma, kur s'ka mujtë, gjithë nuk konë trend të romjes, qëtu as nuk javlin me vlija dhe në bejle i kur shkujnë, as s'ko rezistencë, as s'ko kur gjë heqë. Kjo nëse nuk e mund që ky support pak qëtë atër kë ka me posë romje ma pusht, as ka analizet fundamentale nuk ka kërkun. Ky mundet mu rritë shumë, po nështë se blej këto, se jo është kunder regullave të mija. Koini tjetër që e kanë kogja për qefi është Binance Coin. Arsua që e kanë për qefi është këtë dina që Binance nuk mundet mu shty kërkosh. Po menoj për exchange-ave. Është një top exchange, njëherë për njëherë. Jo, me leverage, po nësë për këto pore që investituam pa leverage, vish për investim, është top coins, edhe për shumë që është një që trendlojnë një qëto. Me herë për vrejna që është që këtë trendlojnë një qëto. Serë që e ka prej që trendlojnë ka posë rritje. është edhe kjo supporti këto, nësë për shumë vikli time frame. është edhe që kjo supporti qëto që ka funksionu ma herë si support, kër e ka prej kina posë rritje dhe 18%. Shkujnë atë daily time frame, edhe në daily për gjinët mire, e ka dhe këtë trend line-in këto, atëherë ja vlenë pak me blenë me rreziku, për shumë që asë support asë trend line-in nuk për mojnë, duhet me shqit në vend, duhet me shqit se mundet me posë ramja deri 3-14%, se mos me blenë ma pusht. Këtu krejt që në support, e i blenë pak qëto, ose nëse dënë me trektu sigurt, mos me rreziku heqë, nëse dënë me trektu mos me rreziku heqë, e pratë që shpo më shirë që këtë delit, që këtë qiri i delit, edhe pepris, po këtë po më shirët pozitiv, edhe për shumë që ja ka njës me ordhije ta pak në market, e blina që kjo ka me posë rritje minimum 7%, edhe me ku e blin ma shumë. Po du me thonë gradualisht të në market bëm blirje ma shumë. Qëtëri kojnë që e ku më zhjith është Solana. Arsyeja e zgjedhjes së Solanës është që ka pasur kjo bum të madhe, bum jo po buj të madhe, që të rritjen e fundit të kriptovalutave, edhe arsyeja që po përdoret shumë është edhe me Solanë ja të blej NFT kjo shumë, ja të blej NFT kjo shumë, edhe në atë moment që hem pore e re për me blej NFT kjo ka më rrit. Njerë për njerë është në support të nejtë mirë, nuk e kisha blejën me thonë drejtën Solana, edhe nuk është që e këmë trektu shumë. Nëse e mund, e njëta strategjë të këtë koinat njërë për njëherë, se nuk mund është me trektu njënën, ashtë njënën kështu, për shumë do jenë ma mirë se tjirat, po krejt mu jënë njëtën anije. Nëse hi e këmë porët për marketit, bjën bitcoini, kanë me rao bashkë. Nëse fillan më rritë bitcoini, këtu kanë më rritë bashkë. Dykusht rritët dhe 15% ma shumë, por që ata na i bojnë analiza teknike. Unë përmenoj që Tezosja dhe Neo, nëse fillan marketi më këthjel, kanë më rritë ma shumë përqimje. Pse mos me mona ma shumë përqimje. Edhe kjo është në support, e kësha blejt që tash nuk e kësha blejt. E ka një support këtë pa, ka funksionu si support, po nuk ka diçka e modhe, nuk ka edhe shumë historike të rektimit që me thonë me këqyrë price action kuve të kalume,
Njëherë për njëherë, nëse nuk e mon që kështë support, atëherë unë e nuk di ku më kam unë nalë kja, 56 dolarë, s'ka dhe ku nalët, njëherë për njëherë unë e nuk e kësha trektu për veti. Një fakt interesant, që më me qupë se ju në rohë këtu kriptovalutat, është edhe nëse këshyrëm indeksin e dolarit Amerikan. Për ata që nuk e dinë se qka është indeksi dolarit Amerikan, indeksi dolarit Amerikan e tregon fuqinë e dolarit. Edhe në atë moment që e trektan e shumë, na shumë letë që dolari kur nuk u konë maj fuqeshëm, kur nuk u konë maj fuqeshëm, dere prej 2017 qëtash për qëtash për maj fuqeshëm. Një fakt interesant, për shumë që në 2017 nuk u konë dolari shumë i fuqeshëm, a për vrejni që u konë shumë i fuqeshëm dhe në 2017, po, ka fundi i 2017, ja ka njësë tani mu dopsu, kur ja ka njësë në 2017 mu dopsu. Qatëherë ja ka fillu dolari me të modë, po du me thonë, budhëra një porë që e kina po si shkoj Bitcoin i 20.000, është për 2017 e të masë. Edhe kjo, edhe një bullrun që jetëre kina pos, ka 2020, në atë moment që ja ka njësë mu dopsu dolari, atëherë edhe këtu ju në rritë. Arsyja pse rritët kur bjen dolari është se 90% e kriptomarketit trektuat kundër dolari, për qëmë bitcoini logaritet me dolar, ethereumi me dolar, troll që jënë që thujnë atë qëka që ka ovë lirë në bitcoini në euro ose ethereumi në euro, edhe në lojnë e shumë që 90% logaritet me dolar. Po, nëse fillon njerë për njëherë, dolari është të shku shumë i fuqishëm edhe qitë rezistencën që e ko këto është ja ka fillu më mbyllë për mi rezistencë. Shpesujnë atë që janë i fake breakout edhe janë njësë dolari me ro pusht. Po menoj që nëse bja dolari pusht edhe fillon me hi porët e reja në market kryptova të herë në mujna më këfijë pa për ndryshe nuk është që i kena punë të mirë. Qkash, nuk përdi qka me tregu ma shumë, besoj që me kalimin e kohës videot kanë mu përmisu hala, e di si qka me full ma shumë, kjo ke video e parë, nëse keni na i pyqen ose di qka mu në me shtu në koment ose linkën e telegramit ka me lonë ma poshtë, falimin derit kredve, kalu shi mirë.